Komedia, aflasim për burat, rikthehet në Korçë si pjesë e kalendarit festiv të fundvitit, me nota humori, tre aktoret Rozana Radi, Blerta Belliu e Lola Meta, tre shoqe në këtë shfaqe, kanë treguar raportet komplekse me meshkujt, një shfaqe argëtuese mbi fuqinë dhe blishtësinë femërore, ku burat nuk janë protagonist vetëm fizikisht, pasi çdo situatë e krijuar dhe bisedë mes shoqeve sillet rreth figurës së tyre, të fuqisë maskullore dhe gjetjes së burit ideal. Një komedi situatash që veç humorit përcjell dhe një mesazh të fuqishëm për të reflektuar mbi marrëdhëniet njerëzore e për të kuptuar më mirë njëri tjetrin. Sa herë të vinë në Korçë është një kënaqësi e veçantë, jo vetëm sepse them të drejtën e dua teatrin e Korçës, sepse kam shumë kujtime te ky teatr, por kene edhe një publik shumë të mrekullueshëm. Dhe pse mos të vinim edhe si një formë kartolina urimi për këto ditë festash. Prap me komedina flasim për burrat. Do thuash që shlidhje kanë burrat me festat? Kanë, ka. Na ka ndodhur shpesh që të kemi në jetën e përditshme të diskutojmë për burrat në momentin kur burrat janë në qendër të vëmendjes. Pse mos t'i vëmë një herë në qendër të vëmendjes ata? Pa që në ata prezent. Dhe këtë kemi dashur të bëjmë dhe me vajzat, pra cilëm gjithë problematikat që lidhen me ta, po pa i padur ata prezent. A janë vërtet kaq të nevojshëm? Jo vetëm në Korçë, por pothuajse në të gjitha qytetet shqiptare ku ne kemi qenë për të dhënë shfaqen, na kanë pritur mjaft mirë, salla ka qenë mbushur plot. Megjithatë, ne e kemi hapur me Korçën dhe mendoj se do ta mbyllim me Korçën. Do të kemi një komedi tjetër, do të kemi prap vajza në komedi, por kaq tani për tani, më vonë ndoshta do të themi edhe diçka më tepër. Komedia e cila u përcoll në shoqërimin edhe të muzikës së përzjedhur me kujdes për të përcjell emocionet e çdo situate, u ndoq me interes nga publiku ardhshës korçar.